pra pat se kur emrat atyre që i kanë bajt në luar bashkë me ju, kur të përgjini pyetjeve, kam këto pyetje. Në deklaratën të ju thatë se në një moment saktuar kishte deri në 17 burgos dhe disa për tyre i ishin antar të Farkut dhe keni përmendur edhe antar të Farkut nga Preshova në kjo është me dokument me numër P01584 faqet që mbarojnë në 3-2-1-3-2-3 Pra 382-383, kras këtyre të ndaluarve, të burgosërve që ishin të Farkut, a kishte edhe të edhe antarët e tjerë të Farkut të burgosur në Cahan, pra përvesh këtyre të Preshevës? Ne ishin edhe ata që ishin me mund burg, aty ne ishim antarët të Lidhjes Demokratike, kështu që ishim të tikrom. Yes, but right now I would like... Po, tani duhet që ta përqendrojmë vëmendjen tek personat që ishin të burgosur me ju, po që ishin ushtarë ata. Dhe ju i keni cek atë nga Preshova, po veç antarëve të Farkut nga Preshova... Në vend këtina të e rofim fart edhe e latë e kombët. Nuk mujta me diru aty dhe u qove e mora ofër veti. Aty ku isha ratun, a idealu mërzit të shumë, jemi plagun. Nestrit e refuzoj edhe bukën, thash jo pas bukë duhet me hongër, thash se na kështë me dolin për këtuhit. Kështu që kun kërkujta kem me Aki Drenicen, po tash nuk e di, ja ukon Aki, ja ukon Sale, Berisha, tash që në mërdjolin të mjeki se në vjeke shumë, shkon kështu. E kanë marë, e kanë qu, e kanë lidhë varën, edhe dikush u ka thonë që i merne me të mirë edhe djali mos të kalëzën që ka kanë dodhë. Ja kanë dhoj farë detyre pak, si të nalët aty, me nejt i lirë në për atë venë aty, edhe usilke asajte nga njëherë folke me mu të dritarja apo kur dalësha me shkuën në banjë. Edhe më falenderante që i ku më dihmu. Kjo ka ndodhë. Ku kanë qu masanej, nuk e di. Okay, and just to... Dhe, që të themi diçka për një sekundë. Ju thatë që ata të cilët e kam plagu, ata që kontrolonin dhe Farkun, për cilin grup, organizata, po ushtri, antarët kujt ishin këta që e kam plagu atë? A jëmë vjeshën keq me thonë tash, po
Në atë ku, si mas fjallëve djallit, antë ishin të qekes, që e këshin morë në kontrolë dhe farkun atje, edhe ata e kanë nëzonë, edhe e kanë prunga të, e kanë plagu edhe e kanë prunga të. Ok, thank you. Në regu, falem derit. Nderuar gjykatës, për pyetje radhës, do të kalonim në seancë private për mbrojtjen e dëshmitarit. Gjykatësi, të lutem kalojm në seancë private. Oh. Gjykatës. Sekretari, jemi në seancë publike, faleminderit. Gjykatësi, në rregull, bëjmë 10 minuta pushim. Sekretari, të gjithë më këmbë. Madam Usher, please bring. Ju lutem sillni dëshmitarin në seancë. Do you still? Në seancë private do të vazhdojmë? Sekretari I seancës na kalon në seancë private.
Your Honor, Sofia. Jemi në seans publike, faleminderit. Mr. Imeri, I'd like... Zoti Imeri, duat ju pyes për kohën kur u transferuat në Prizren. Në deklarat, ke thënë, deklarata me numër P1584, faqe që përfundon me numër 133978, ke thënë që në fillim ju qua në një fjetore femrash dhe më pas në një garaj. Dhe në këtë garaj kanë shumë e kerë. Kështu? A mund na tregosh çfarë rrugë ndoqën ushtarët e UÇK-s për të mbërritur te garazhi? Aty ku ishim në atë vend të burgosur për dy ditë, erdhen ushtria gjermane dhe filluan me u desh teshat e UÇK-s dhe me u morë armatimin. Erdhë diko shpejty në poshtë dhe në tha, ne dyve delni se u lirut. Në ndova, sigurisht po, se kur se disha arsyen, si mu i t'jom i burgosur. Kemi dalë, tha hani qka të dënin kuzhin. Drejten me thonë, s'muhan kë kur gja. Edhe jemi dalë nërhije, tha delni nërhije. Më falle. Dëshmitar, disa nga këto holësi kemi në deklaratat e tua. Unë duat nga tregosh vetëm ku ishte garajë. Do me thënë, duat më përshkrosh qa rrugë ndoqën ata nga fjetoria deri te garajë, qofse mundesh. Ju i keni ato thatë gjitha, zonja prokurore, atëhere jemi hi në kërë, gjemshiti ka grokerit, ndërsa dy të tjeret më revullën dorë dhe thonin musluni, na qunë drejtim të rrugës Brezovicës. Kur shkum në mes të qytetit, na kanë këthyn djatë. Në buzë një mali, ku filluan në martretojnë që në të malë do të bëhët darsëm. Apo do të qojmë në furë të qireqit në kleqkë. Shkëm fullë kur gjatë. Në kanë qunë buzë të malit në shtepi, rëthune me një murë të lartë, edhe në kanë shdrypë atë. Gjemshit Krasniqi s'ka fullë kur. Kur është drypë pejkeri, i ka pështet duart në të morë dhe ka morë thrymë thellë, i mërzitur. Sesh sigurisht me vullnetin e ti. Edhe këta dy tjeret në kanë morë më revollën dorë, në kanë shtinë garajët. And just to clarify, you mentioned that... Që ta sqarojmë, ju tha që po e vozisa i kerin, sakt? Thank you. Faleminderit. Kur thanë ata që do të qonin dasëm, si pas jush, që deshëm thonin ata me këto? Në që aty e kishim që do të navrasin atje se atje darsëm s'kish në malë. Thank you. And you mentioned... Ti the që të shtuan, që ju quan në një shtëpi, buz një mali. A munda e përshkrua shpak, si ishte kjo shtëpia? Rruga që në qëj aty, në qëj deri në fund të buz e malit të qëj e shpi. Në shmajt me ti shtëpia. Ishë rrethune me një murë të lartë. Hyrja shpis ishë në fund të murit në shmajt. 3-4 metra ma nej ishte garajda, ku në kanë shtinë garajda. Thank you. Faleminderit. Te garajë, si u trajtuan ju?
thanë ata. Po, ishin do djemë tri aty që i rahen ata. Por, unë emna si audisha atyne, ata nuk i një askant. Is it... Do me thënë, u rahen këta, rahen këta të moshuarit serb dhe këtë ma gjypin? People who... Këta qunat e rinj që i rahen ata, të cilës organizat ishin, cilës ushtri? Si, u që ke, por ishin djemë dërigjun për i dikuj. Nuk ish që ata si ushtri i veprënin, por si dërigjun për i dikuj. And what's your basis for that belief? Pse me ndonë ti që ka qënë, kanë qënë dërigjun për i dikujt? Ku e bazon këto? Unë besoj që edhe sa vit geci u kënë dërigjun për i dikuj, që të më thetë mua i adhurus, i ledekes, edhe do vrasim të gjithëve. Edhe Riza Alia në qatë mënyrë ka veprue, në kanë keshtrejtue si njerës ledekes. Si që dihet kjo, vrasje të shumë të mavun. Okay. Okay. The men who were in... Këta djemë që ishën në garaj dhe që po rrihnin këta të moshuarit, qëfar tesha shkishin? Por, ata kanë mujt me vesh, ka të duj. Thank you. Em derit. Witness, I only have... Dhe shmitar, kam dhe dy pyetet fundit. Fillimisht, arestimi dhe këndalimi, burgimi, qëfar ndikimi patit e këty? What... Po, qëfar pasojash pati kë arestimi dhe këndalimi të këty? Qëfar pasojash të la, qëfar ndikimi pati? Vdekje pruse, me rofje që i përjetuva, me thy mjen e nofkes me varë në krye, me gjak një muj dit, pa mu hjek gjaku pëj kreje pëj trupi, edhe me martretime një mas njëshme. Këtu ishin vetëm për akuzën që ma thasa Bitgeci, edhe kjo u vërtetua edhe deri më sëd. And what about... Po, sa i takon faktit, që ju keni fol hapur, lidhër me atë shka ju ka ndodhë, ky fakt, qëfar pasoj është ka pas për ju, për jetën të uaj? Mu më burgasen më rafen, se një njeri, një familjet mirë komtare, ma vronë vlaun, edhe ma hoqen frigen se për të se vdekja, s'kishte që kam banë, kështu që jëmë dollë hapur me i tragua edhe jam shumë i mirë pritun në puplin tim dëshmija ime, se kur nuk kumë rejt, zdo të reja sëd, as kur njëherë. Okay. Thank you, no further. Faleminderit, nuk kam më pyetje të tjera. Gjykatësi, pala tjetër. Good morning. Vetë viktimave. Mirë ditë ato ty, mirë. Më quajnë Maria Razerevska. Razerevska. Më quajnë Maria Razerevska. Jam mbrojtëse viktimave në këtë çështje gjyqësore. So today. Sot, dhe në deklaratat e mëparshme, ju keni përshkruar në holësi burgimin tuaj dhe rrahjet
që ju kam bërë gjatë atij burgimi. Dua t'ju bëj edhe disa pyetje të tjera lidhur me ndikimin pra pasojat që kam pasur ky burgim dhe këto raje për ju e për jetën tuaj. Në rregull? You've mentioned them. Cekët para pak. Lëndimin fizik që ju shkaktu nga rajet dhe këto edhe me holësi keni përmend në deklaratë dhe për përgjigje verbalin, kjo është me numër P1584 STF 000 33 77 18 dhe një shembull tjetër P1585 në numrin STF 000 166 28 29 dhe një faqe tjetër është 166 34. Ju në këtë deklarat keni përmend lëndimet në kokë, pra varrën në kokë, lëndime në krah e të tjera. Sa kohë ju është dash që t'ju shërohen këto plagë? E nderuara, asot nuk janë të shërë une si duhet, por Zoti i madh ma ka fal jetën e ma ka mundësu që të vi para drejtësie këtu. Ankesa kom gjithnjë. Can you... Ju lutëm. Më në holësi me e shpjegu gjukacve vuajtjet e dhimbjet që ju ende i keni sot. I kom dukshme këtu edhe në krye, kom dhimbje në dorë, krahun nuk më je leviz, 3 kg së më i qaj me këtë dorë edhe mjeki ka konstatuar që ndoshta një dit të të përfundan që mos më leviz ma. Kam dhimbje në shpinë, për rafjeve të mëdhaja, ku tri herë jom raf që jom konj e Livanosën, jom konj pa vetë dje që s'ma ka morë menja që pështë e gjallë. A ato, ndërku, ka shkojsha në banjo, ku jo sëqarova sa largisht edhe devisha, shkelma, edhe nga një stupës, edhe gjithë një me durë lidhë, këmë hangër bukë, me durë lidhë, këmë shku në banjo, me durë lidhë, këmë fjetë. Para me ndonë e tash, qëfar vështirësish janë konë këtu të gjitha, po gjithë mund, i mydin të Zoti, që Zoti, një dite, do të më qetë para drejtsis, edhe ajo dite e rësët, ju falenderoj trupin gjikus edhe gjithë tjetë. And do you st- A keni edhe sot kësaj dite dhimbje koke? Është nga një herë hupi vetë dijen, nga një herë harroj shumë, edhe me gjumë nuk jam kurqysh. Gjumë kom pak, del gjumë i natën, kujtesa, por këto shqecime nuk janë Bodihova, dihet ajo, kretë që më kanë dodhë mua. And do you take any medication? Barna, a merni me e paksu pak dhimbjen? Edhe i herë? Do you take any medication? A merni ilaqe, a pini ilaqe me qetsu dhimbjen? Marë ilaqe, i marë 12 tableta në ditje. I want to ask... Tani, dua t'ju pyes,
për pasojat që patin, që patën rajet dhe Burgosia në vitin 99, sa i takon anës psikologjike për ju. Gjatë kohës që ju kanë majtë të Burgos. Ka pasur shumë raste, shumë situata, kur keni kujtu se mundet që të mos të meteshit gjallë, mos dilit gjallë për asaj përvoje. E cekat dhe sot, por edhe në provat e alëm e P1584 me numër se i të F000 13378 apo P1584 me numër se i të F000 16632. Sa shpesh, ma i sa mani mend, sa shpesh gjatë kohës që keni qenë i Burgos e keni mendu se edhe mund mos dishit gjallë për jasaj Burgosje? Po, ndoshta jo për natë veç, gjdo e dyta natë po, mu ka rovë dera, bo nuk gaqëm se tash po vritesh. Tash para mendoj njenjat e njerit, dikur u mësova dhe mate. S'kisha ku shkoj, isha aty. U rreke dera, thekjo bon u gaqëm se tash po vritesh. Sa bitë gjecim, tha kretli dhe ken kena mi u vra. Ku e vërtetoj atë. Pej atë herit edhe mas lufte shumë ma. Edhe unë e preqa ashtu që shfaj. And to... Sa që flasim, si ndiheni lidhur me këtë që ka ndodhë, do më thënë, me këtë ide të vdekjes që të qëndron kështu mbi kokë, me këto rahje, si ndikon kjo, që pasoja shka kjo për ju sot flas nga psikologjike? Nga ona psikologjike, kjo ka shumë, se njeri mi po vdekjen në gjdo orë, në gjdo ditë, mi u silë vdekja ka kryt shumë e ronë. Por edhe ajo që më ka shty, të jemi hapur, është kjo, që të shuhin gjithë vujtjen time se diçka gati si e pa mundshme. Qysh me ndodhë kjo? E një familje në Drenic, jemi një vend ma patriotik në Kosovë edhe në Shqiptari, jemi familja ma komtore, ma patriotike, muin ketë mi tregu edhe këta zëtrit që jënë këtu, e din të gjithë, po pse më duhe dhe mua, mjeresht për këta e keqja, ledekeja, presidenti Rugova, edhe këshyrshin me nali kujdu të gjithëve, më vje keqë shumë. Do you feel that... A me ndoni se emri mirë i yti, apo i familjes tuaj, është një losë, është prish, si tush, përshka këtë kësaj Burgosje dhe keqë trajtime që ka ndodhë në thënë nëndën? Mirë i emri me siguri, isha shok i Jusuf Gërvollës, një heroj komtar, pe 17 janar 81 që e ka në vra u dëbeja sërbe, jemi konë për Kosovë në Republikë, që shpja të herit, kun fillu luftën unë. Edhe isha shoki Adem Jasharit, që Rifati është gjallë, fatë barësesht, o mirën me morje. A i muni vërtetën këtu. Unë isha shoku i Adem Jasharit, e jo këta këtu edhe atë tjertë atje. Edhe plus asaj familja, katra gjyshin luft me Turkun, bab gjyshin luft me Serbi, baba jem luftetari nacionalistit, matë madhë shqiptar Shaban Polusha, vlavi jem me dy fakultete, krahidjati presidentit Rugova, kështu që po të tregojnë vetë faktet, këtu janë krejt realitet, kjo e vërtita. And do you think that you... Mendoni se do t'jeni në njërë në gjëndje me e haru dhimbjen e gjithë
tjerave keq trajtimeve që ju kanë shkaktuar gjatë burgosjes në Thanonë. Është vështirë me harru, sikur mos më kishë vrë vëllau, ndoshta isha përpjek me harru, por këta e vënë kulmin e të gjithë këqijave që më vronë vëllau, një djali një familje kombëtare, një djali shkollun, kur u bo me i vy shtetit e veti, e tona mu qumi i vrë me amor jetën. Edhe me thonë, zdi, ku shë vrau? Këta të katër janë të institucioneve të Kosovës, ku kanë shërby? Mu vrau gjitha ta njerëzë dhe mos më ditë, kur ku shë vrau? Heshtje, gjithmonë heshtje. A jom ka shtynë t'jemi ha, por këtu para drejtësie, e t'i shiqoj në sy. Jom shumë i knaqën me juve të ndëruar. Zëti që ofti knaqën me juve si unë. Mr. President. Avokati, zëti kryetar, zëti kryetar. Yes, sir. It's okay. Kryetari, po? Listen. Mbrojtësja e viktimave, ju lutem, më dëgjoni me vëmendje, ju lutem. Kam një dy pyetje tani që duhet të përgjigjeni vetëm me po ose me jo. E kuptoni? Pra thoni vetëm po ose jo. Sorry. Pra, mjafton një po ose një jo si përgjigje në pyetjet e mia. Zotri, jeni takuar ndonjëherë me Hashim Thaçin, po ajo? During this meet. Gjatë këtij takimi, a i keni pyet Hashim Thaçit pse ju kanë burgos dhe keq trajtu? Po. Did he... A ju a ka dhënë ndonjë shpjegim pse jeni burgos dhe keq trajtu? Thanë se nuk e ka ditë. Did he... A ju ka kërku ndjes për këtë përgosje dhe keq trajtim? Unë, më vje keq. Do you remember... A ju kujtohet se kur ka ndodhë këtë takim afërsisht? Dhe sigurisht këtu së përgjigjën e do të me pose me jo, sigurisht datën. Kujtohet, kjo ishte në fond vitit 2016, fillim 2017. And sir, other than that... Dhe, veç këti takimi, pas lufte, ndo kush prej UÇK-ja, a ju ka kontaktu me e tu këtë rastin e burgosjes dhe kështë rejtimi tu? I vetëme, Hashim Thaçi ka kërkue në media që të zbuluhen këtë raste vrasjet e LDDK-s. Edhe e ka thirë prokurorin i përgjithshëm në atë kohë. Sir, ka ju deklaru. Sir, I'm sorry. Më falni, zotri. Ju kërkoj ndjes, po ju pyesja vetëm. Po ju pyesja vetëm për ndalimin, pra burgosjen dhe kishtë rëjtimin vitin 99, vetëm për te kësha fjallë. Se kuptova, pak ma nëzau me full dikosh në bëndë mirë. Yes. Po, pa tjetër. Po ju pyes vetëm për ndalimin dhe keq trajtimin tuaj në Thanonën. Dhe pyetja ime është kjo. Dikush nga UÇK-ja, a ju ka kontaktu me hetu këtë çka ju ka ndodhur, pra burgosjen dhe keq trajtimin tuaj në Thanonën? Askush. Thank you sir. I have no further questions. Faleminderit zotri, nuk kam pyetje tjera. Gjykatësi, më falni. Faleminderit zonja Fredjocka. Pala tjetër, avokati Mishetic, mund të filloj tani gjykatësi pa mikrofon. Avokati pa tjetër. Witness, good. Avokati, mirë mëngjes, i zotit dëshmitar, më quajnë Luka Mishetic, jam avokat mbrojtës i zotit Thaçi dhe kam disa pyetje për ju. Thank you. Faleminderit. Dëshmitar, pyetja e parë që kam, është kjo.
gjithmonë është ditë shumë mirë e që edhe në vitin 98 se ju dhe familja juaj keni qenë mbështetës të Zotit Rugova dhe të LDK-s, ashtu kështu? And dhe ju dhe vllai juaj si në vitin pra të dy ju në vitin 98 jeni kyç në UÇK, kështu është? Në fakt ju njiheni si veteran i UÇK-s edhe sot e keni statusin e veteranit, kështu? Your son djemë tua janë kyç në UÇK, kështu? Okay. And dhe në një prej deklaratave tuaj me numër P1585 ju keni thënë se ka pas edhe një punkt kontrolli të UÇK-s pranë shtëpisë tuaj në vitin 98 nga mu pra deri dhjetor të vitit 98. Gjatë kohës që ju keni qenë kyç në UÇK, gjatë vitit 98, askush brenda UÇK-s në vitin 98, pra gjatë kohës që ju dhe antar tjetë, familjes tuaj keni qenë antar të UÇK-s, pra askush nuk ju ka kërcënu, apo kështu? Nuk na ka kërcënu drejt për drejt, por jemi kohë pak si kritikun si antar të LDK-s. And who criticized you? Po kush ju ka kritiku? Rrethi, unë ishin fjallë për njerëzve, ta shumë e më nuk mojmë i fullë, por ishte shumë e vërtit. Ok, but... Me gjitha ta, ju është leju që të kyshe një nushe këtë, me shqit pjesë nushe këtë, kështu është? Përruar u që ke ishte krejtë poplit, gjithë ishim u që ke. Ok. Pastaj, e keni lëshu Kosovën në djetorë në 98-ës, kështë? Po. And you went... Keni shku në Kroaci, kështu është? And after... Dhe pas 4 muaj në Kroaci, jeni këthy në Shqipëri me kërku familjen, kështu? Në Kroaci, kum shkue në fund rëturit, edhe jëmë këthy kur ka fillu NATO-ja me bombardu në Kosovë, dhe më thonë dy muaj e gjymës. Okay. What you said in your... E në deklarat, në një për deklaratuja, e me numër P0154, keni thënë se keni shku në Shqipëri në fund prillit, kështu? Jo, nuk ka ashtu hesh dikush aty. Kjo manipulim. Well, I'm not trying to manipulate. I mean just quote. Jo, nuk e kam për manipulim. E kam për pozitoj deklaratën e shmitarit që është të prova dëshmërë me numër P1584 në faqen STF00013375. Këtu keni thënë, po kam shku në Shqipëri më datë 8 prill, 8 prill kam fillu me kërku familjen në Durrës, pastaj në Tiranë. Nuk është saktë kjo? Is jë marrë në Shqipëri me datën 10 prill, 8 apo 10 prill, është realitet. Edhe kom fillu me kërku familjen në Tiranë, në Kugëz, ku edhe në Çantë, në Krumë, më ndodhi me keqja. Yes. Wait. Po, dëshmitar tani është momenti i pauzës, kështu që nuk po bëjmë pyetje tani që të bëjmë pauzën. Kryeqyqësi, zot dëshmitar, do të bëjmë pushimin për gjysmë orë. Mos harroni, nuk duhet flisni me askënd jashtë sallës gjyqit për dëshmin që keni dhënë këtu. Nëse dikush ju bën pyetje për dëshmin që keni dhënë këtu, na e thoni. Zonja e sallës mund të mos shkojë dëshmitarin tani sallë.
gjykatësi. Bëjmë të përni seansës të dërnojë 11:30 minuta. Sekretarët i gjithë më kam. Be seated. Tuleni. Madam Usher, please bring the... Ju lutem sillni dëshmitarin në sallë. For the record, before... Përpara se të fillojmë, prova që i dham numri improvizor 1592, ne në fakt e pranojmë kundërshtimin, pse i takon autenticitetit. Nuk kemi informacion të mjaftueshëm, më falni, as për përjardhjen e dokumentit dhe as për periudhën përkatëse kohore të këtij dokumenti. All right, witness. Në rregull, dëshmitar. Tani, zoti Mishetiç, do vazhdojmë me pyetjet e veta. Mishetiç, faleminderit. Përshëndetje përsëri, dëshmitar. Unë do vazhdoj aty ku e lam gjatë pushimit. Pra, ti ke shkuar në Shqipëri në prill të 99-s dhe atje të ka ndaluar Sabit Geci, kështu? Now, you said... Ti ke thënë në deklaratën e 2011-s se gjatë kohës që të kanë mbajtur të ndaluar, Sabit Gecit i ke përmendur emrin e Hashim Thaçit. Ja ka thënë këtë hetuzve në 2011-ën? And when you were interviewed by... Kur ti intervistoj prokuroria këtu, kjo është në dokumenti me numër 0832-18R-1-32, reshtat 9-23, ti prokuroris këtu i ke thënë se nuk e dije a kishte ndonjë autoritet zoti Thaçi për të të liruar. Kështu? Po. And you told the SP prokuroris i ke thënë se e përmendi emrin e zotit Thaçi, se mendove se mbas do të ndihmonte kjo gjë sepse familja e tij njihte familjen tënde, se jetonin afër, kështu? And in your statement from... Në deklaratën e maj 2011, ke thënë se kur e përmende emrin e Zotit Thaçi, Zotit Geci, a i kinë se të pas ka thënë ty që Zotit Thaçi e di që të kanë arrestuar ty, kështu? Din Zotit Thaçi e kumë përmene dhe shtovin e përgjesh shumë ka thënë ton e din se ti e këtu. Yes, he... Po, a i nuk të tha ty nga e dinde, zoti Thaçi, këto? E nuk dhe nuk informata shumë, a i veq e dirigjente Dajokun. Yes, but... Po, ama nuk të tha ndonjë... Nuk të tregoj do një prova i ty që vërtet, zoti thanë që e dinte që ishe arrestuar ty. Jo, ja, a i nuk foli ma. Okay.
And Am ban mend që para se t'i jepje deklaratën e uleksit më 9 qershor 2010, ke dhënë dhe 4 deklarata të tjera për arrestimin tënd. Më duhet t'i jap detajet për palët. E keni dhënë deklaratë policisë Sumnikut më 8 shkurt 2001 me numër STF00016576 deri në 00016576-RET. Të kujtohet që më 8 shkurt 2001 i ke dhënë deklaratë policisë Sumnikut? Më a shkru në aty, sigurisht e këmë zonë. And we also have a kemi dhe një memo, një shënim që e ka përgatitur një hetues. Aty flitet për një intervistë që ka pasur me ty në datën 6 tetor 2009. Numri i dokumentit është STF00037993933003739332. Të kujtohet një intervist që a ke dhënë hetuesve të Uleksit më 6 tetor të 2009-ës? Unë e këmë dhënë shumë intervista, por pa mi përmen nuk e dita shka. Okay, well, I'll just tell you. Mirë, unë po them që kemi atë që tashmë përpara, kemi të që i keni dhënë e Uleksit më 6-2009, dhe kemi dhe proces verbal, ku ke dhënë dëshmi në datën 24 shkur 2010, në një gjykim. Tani, unë duhet të të pyes këto, a është e vërtet në asnjë prej deklaratave që ka thënë përpara, ti nuk ke thënë që Sabit Gecit ka thënë ty se Hashim Thaçi e dinte që ti ishe arrestuar. Këto janë 25 vite. Pe gjitha saj që më kanë dozë mua edhe 25 vite vonesë, kanë dozë në janë ndoshta që kum harru apo po qka e di une kum full një gjithë një të vërtetën. Yes. Po, e pranoj të. Unë thjesht po ju pyes, a e pranoni që hera e parë që e ke përmendur këtë detaj ka qënë data 5 shkur 2010, në falë, në qershor të 2010-ës. Për herë të parë ka thënë deklaratën e 5 që ka qënë qershorit 2010-ës. A e pranon këtë? Ndo shta onë shështu, s'po di. Ok. Në regull. Të flasim për një aspekt tjetër. Kjo lidhet me diçka që i ke thënë një javën e kaluar ZPS-s, prokurorisë këtu, kur u takuat për të sqaruar disa pjesë të deklaratave të më parshme. Do të lexoj një paragraf, është paragraf i gjatë, unë do flas nga dal, por kjo është zbardhur këtu. Kjo është dokumentuar që ja ke thënë prokurorisë javën e kaluar dhe unë dua të na e konfirmosh nëse vërtet ja ke thënë prokurorisë këtë gjë. Është paragrafi 39, shënim përgatitor 2, me faqe 1-2-2-4-8-0. Mund të vendosim në ekran. Po japë numër e referencë sekretarit të seancës 1-2-2-4-7-3 dhe në 1-2-2-4-8-3. Faqa 1-2-2-4-8-0. It says tu thuhet kështu. Dëshmitari 04735 që jeni ju dëshmitar
shpjegoi se ka pasur kontakte me Abedin Rexhën përpara se të vritej. Rexha i kishte kërkuar dëshmitari 04735 t'i dorëzonte armën. Ka filluar kur Hakia, vëllai i dëshmitarit 04735, u plagos rënd më 6 gusht 1998. Gjatë kohës që çonte Hakin në spital, Hakia dhe dëshmitari 04735 u ndaluan nga policia serbe, të cilët u drejtuan armët dhe ju thirrën terrorist. Dëshmitarin 04735 e rrahu policia serbe. Por sidoj qoftë, Hakin e quan në spital dhe ai atje pati i bën një operacion. Pas 6 javësh, dëshmitari 04735 e çoi vëllahun në shtëpi. Atje, një motër, Liri Loshi, kishte raportuar stacionit, një stacion radio Shqipëria, se Haki Imeri ishte lënduar nga forcat serbe, ishte plagosur nga forcat serbe. Dëshmitari 04735 u zemrua me motrën dhe nuk e kuptonte pse e tha këtë, se kjo gjë mund ta vriste vëllain e tij. Motra, infermiera, pra i raportoi shtabit të UÇK-s se ishte kërcënuar nga dëshmitari 04735. Në mbrëmje, ushtarët e UÇK-s shkuan në shtëpinë e dëshmitarit 04735 dhe Abedin Rexha i kërkoi dëshmitarit 04735 dhe babait të tij të shkonin në shtabin e UÇK-s. Kur shkuan në shtab, mbërriti Abedini dhe pyeti dëshmitarin 04735 nëse e kishte kanosur infermierën. Dëshmitari tha që jo. Abedini i tha dëshmitarit 04735 se nëse ndonjë prej 7 vëllezërve Geci do të shkonte në familjen e tij dhe tha nëse unë të shoh që takohesh me ta, do ta dëmtoj shtëpinë me raketë. Ai i kërkoi dëshmitarit 04735 të dorëzonte Kalashnikovin e tij. Dëshmitari 04735 nuk pranoi dhe Abedini e kërcënoi me revolver. Abedini i dha një detyrë ushtarake. Që të shkonte 7 vëllezër do të thoshte që do t'i vriste të gjithë. Dëshmitari 04735 pranoi dhe të nesërmen shkoi tek 7 vëllezërit, u tha të ishin të kujdesshëm dhe u përcolli mesazhin nga Abedini dhe Fladi nga Gjilani se do t'i vrisnin. Abedini vdiq pak kohë më pas. Askush nuk e kërcënoi dëshmitarin 04735 gjatë kohës që Abedin Rexha vdiq deri në momentin që shkoi në Kraci. Sabedin Geci, asnjëherë nuk e fajsoi dëshmitarin 04735 për vdekjen e Abedinit. Dëshmitari 04735 dhe Abedini asnjëherë s'kishin pasur probleme me njëri tjetrin. Dëshmitar, ja keni thënë këtë prokurorisë javën e kaluar? Thonë prokurorisë javën e kaluar që kur njëherë kush përmen nuk ma ka, se u kome pa pse ma përmen, s'kam të banjë aty, kjo që po ngritet këtu, është një vla ngri, grindje me zveti, e cila nuk është mirë, nuk qënë pesh kjo punë, pse kur njëherë s'kum pas të keqe me Abedin Rexhën. Puna politike, ata kanë kërkuar që të kretë njerës të ledeke si dërzojnë armatë, armët, ama nuk u konë pa tjetër me u dhonë. Kjo është absurde, kush për menë s'ma ko kur njëherë, kur? Kjo është vërteta. Ok. I guess... Ju lutem vetëm fokusohu tek pyetja ime. Ajo që lexova unë, a pasqyron sakt atë që i ke thënë javën e kaluar prokurorisë? Prokurorisë sigurisht qëndroj, që i këmë thonë prokurorisë, ama une nuk i këmë thonë prokurorisë që më ka thonë dikush,
diçka për vrasjen e Abedinit ku nuk qëndron absolut kurgjë. Ne jemi kushërit parë, katra gjyshat vlezër, mundet edhe në familje mrena, në shpi me pas, ne i pamarveshje, ama të keqe me zveti s'kemi pas kur. Kjo është realiteti, mund është me pyte edhe së dhe 100 vjetë. Okay. Abedin Regja. Abedin Regja, si që të vetë, është kushëri i juaj dhe po ashtu është dhe kunati sa bitgecit, apo jo? The timing. Tani, sa i takon periudhës kohore të kësaj? Po të themun ty që Abedin Regja është vrarë rreth datës 8/8/98, pajtosh me mua apo e konteston këtu? Abedin Regja është vrarë rreth datës 8/8/98. E pranon këtë? So, 8th of October. Pra, në 8/8/1998, është vrarë. Sa të thëni u vrarë, kurse këtë punë ka sharu mas miri mjekësia ligjore e Ulixit. Në autopsi që ja ka bo, nuk është do livror. Witness, hold on. Një qast është mentar, një qast. Nuk kam thënë nuk që është vrarë. E ke thënë ti të deklaratë. Ke thënë që Abedini vdiqë pak koma pas. Prokurorja ku ndryshtoj është keq kuptuar deklarata. Gjykatë si rëzohet. Dëshmitar, unë duat asëqaroj tani, si vdiqë Abedin Regja? Si vdiqë Abedin Regja? Mjekësia ligjore e Ulixit e ka vërtetuar që ka vdek pej e ka lëshu zemra pej zoti. Okay. Okay. A i vdiq pak ko pasi ndodhi kjo ngjarja që ke përshkruar ti prokurorisë, kështu? Por nuk ka vdek pej pushke, ka vdek pej zemre. Qështë e ka pru mjekësia ligjore e Ulixit. A ty si më konë. Ok. Në regull. Ta marim hapas hapi. Si që ke thënë të kjoj paragrafi, vëllai ti ishte plagosur më 6 gusht. Dhe ti po e qoje në Mitrovicë, për mjekim në spital, kështu? Në atë ko, Mitrovica kontrolojë nga Serbët, apo jo? Okay. Kur të ndaluaj, kur të ndaloj Sabit Geci, Sabit Geci të pyeti ty, si kalove ti, si hyreti në territor Serb, për të quar vllajin tënd për mjekim kështu? Ka mujt me fol, çka ka desh, se Sabiti e kishte dajoku në dorë. Edhe po ish ndalimi, fjala e parë Sabitit, adhurusi presidentit Rugova. E masaneja i ka fol gjithçka, ma ka shoh edhe nonën. U lutem. Nuk ka fjala çka ka thonë masanej, po është fjala pse më kanë ndaluar në Kukës, në Krum, me ndëjun. Okay, for now. Për momentin, ne duam të fokusohemi të faktet. Çfarë ke parë, çfarë ke dëgjuar, dhe veçanërisht çfarë të tha ty Sabit Geci. Dhe pyetja ime e parë është kjo. A pajtohesh me mua që kur të ndaloj Sabit Geci, ai të pyet ty ty ndër të tjera, si arritet ti të hysh në territorin serb për të marrë trajtim mjekësor për vllajin? Kështu? Mirë edhe kjo, se përshëndet ndashta. Për me serbet, ka pas punë vetë, bashkëpunëtori serbëve është konë vetë Sabit Geci i kohët gjatë, dhe ata e kanë lëshu për i burgut Prizrenit Sabitin. Po, këtu,
sabiti mum kanol si adhurusi presidenti Trugova, pra do I flasë edhe tri fjalit shkurta. Kur më kanë qitë me 20 maj në gjyq në Kukës, akuza jem u konë, adhurusi presidenti Trugova, shokja me të Krasniqit që e vronë në Tiranë me 21 shtator, ndërsa Rugove si a qitën bombat dyherë, edhe vloj Hakimerit që e vronë me 2/9/99, edhe shok I 7 vlozënive. Këtu katër akuza I kumë posë pej sa bitgeci me shkrim. Kukës e ashtë, gjykata a, urdhënoni. Okay, Mr. Court Officer. Sekretari Santos, vendosim në ekran materialin SITF 001235-00133-368-RED3. Edhe anglishtën edhe shqipën. Witness. Dëshmitar. Kjo është deklarata që I ke dhënë policisë së Uleksit më 6 shtetor 2009. Shkojmë tek faqa 3 në anglisht dhe faqa 4 nga fundi tek shqipja. Scroll to the bottom in the English. Shkojmë poshtë, lutem dhe anglishtja. Edhe shqipja. Dëshmitar. Këtu thuhet. Tek anglishtja të paktën. Më pyeti Sabit Geci, si munda unë ta çoja vllajin tim pas aksidentit tek spitali në Mitrovicë. Unë I thashë se kisha frikë se mos vdiste, se kishte humbur shumë gjakshte pas hemoragji. Prandaj, unë vendosa të vozisja drejti për së drejti në punktin serb. I thashë Sabit Gecit që farë ndodhe më pas. Fillimisht na keqë trajtuan serbët, dërë sa ndërhyri një komandant dhe mbajti anën tonë. Policia serbe na qojë më pas në stacionin policor të Mitrovicës. Fillimisht, policia serbe dëshën të navrisnin, një komandant me emrin Gile, si do qoftë, tha që dhe aqon të vlajnë tim në spital, ndërsa mua më bajte në stacion e policis. Dëshmitar, a ju kujtohet tani që Sabit Gecit ka pyetur për këtë gjë, dhe ti ke thënë policis të unë Nikut, që Sabit Gecit ka pyetur ty, si mund dhe ti të aqonë vlajnë të spitalin në Mitrovicë? A mu I tash? Sure. Kur mu ka plagu vlau, e kum qu të infermieri një zbic, ja ka lidh komën, ja ka dhonë një nëci të rrimbëve, edhe më ka thonë, I merë dy mundësian, o mi qu në spitalë, o milon me vdik, mi që në spital, u vrasin dyve, on shte mund shme dhe pështëni. Atëhere, me një vlov që ka ka një rrugdolje, ish puneran ose në vepru. I kumë thonë, hajde vlov, hajde me ndihme në zotit. Mu ka lut, mo, lem të vdes, s'ku mujt milon vlov me vdik, e ku morë, edhe jom shku drejt në punkt, në runik, për fatë zotit, Unë e njohë kroatishtën mirë se kumë nejnë kroati. Do më thonë, I ka do dalime ku në zdime ja ndofër, pe gjuha, por jo morë vesh me ta. Aty është dollë një magjup. Se tash do e qujmë dhe në fund. U dollë një magjup, polis,
Edhe e po që jo më ngushtë shumë, isha pak mish, najtë. E kisha mlu vlaun se njerët, e kisha hub gjakun. Tha, ma gjupi tha... Sorry, witness, I just want... Dëshmitar, që t'jemi të qartë. Ju... Po them, nuk po ju kritikojnë atë që keni bërë me vllajin tuaj, është gjë më normale që do bënte çdo njeri, dua të jemi qartë për këtë. Unë dua të di çfarë ka dash të di Sabit Geci prej teje. Dhe çfarë pyetjesh të ka bërë Sabit Geci kur të ka ndaluar? Ktu do përqendrohemi ne. Dhe unë të tregova në ekran se çfarë ke thënë ti policisë Tom Nikut në 2009-ën. Pra, a e mban mend ti që i ke thënë policisë Tom Nikut atëherë në 2009-ën që Sabit Gecit ka pyetur ty, po si arrite ti të marrësh trajtim mjekësor për vllajin tënd? E mban mend këtë? Edhe ma kanë marrë kerrin edhe më kanë qenë me kerr policisë atje. Por Sabiti ndoshta ka desh me ditë, mos ka qillu në jaran i ti. Okay, but Mirë. Po bëj një pyetje që do po ose jo. Sabit Geci, atë pyeti ty atëherë, si mundet ti ta çoj vllajin në Mitrovic? Si arritet ti? Të pyete apo të pyeti? Po apo jo? Kjo është e tera. Zotin na pështoj, sot jom këtu. Dëshmitar, pyetja është shumë e thjeshtë dhe kërkon një përgjigje me po ose me jo. Të lutem, dëgjoje me vëmendje pyetjen, nuk na duhen detajet të më të thjeshme, po të kemi nevojë pyesim vetë. Dëgjoje dhe njërë pyetjen dhe përgjigju me po ose me jo. Prokuroria, të ndërruar gjykatës, do të sigurojmë që dokumentit të mos jetë për publikun. Sekretari, jo, nuk ishte dokument publik. Në regu, faleminderit. Dëshmitar, edhe njëherë, Sabit Geci, atëhere, atë pyeti ty, si mundet ti të qoje vlajnë për mjekim në Mitrovic? Si arritet ti të hyje në Mitrovic? Ka pyetur apo jo Sabit Geci? Nuk e di jam ka pyet, por policia serbe na kanë quë me kërë të shtris. Okay. So, this statement... Pra, deklarata që ke bërë në 2009-ën, për Uleksin, është ti po thua që nuk e mban mend, pra, ti nuk mban mend që ti keshton policisë e Uleksit nëse të ka pyetur Sabit Geci si e qove vllajin Mitrovic? Këtë po thua? Që është e shkru në aty që kanë shkru policia e Uleksit, unë e kumë thonë gjithmonë. Tona, janë ato të vërteta, ama nuk po besoj që ka shkru Sabit Geci në qëfë se është, janë tona rene, se është shpioni maj madhë. Traktori maj madhë i dhevët në Balkan është Sabit Geci. Dëshmitar, pyetja shumë e thjeshtë. Dëgjoje pyetjen dhe përgjigju vetëm pyetjes. Thank you. So you accept. I take Avokati, faleminderit. Pra, dëshmitar, e kuptoj nga përgjigjja juaj që është nëse shkruajt diçka dikund, është thënë atë. Pa, është e vërtetë. Po kështu se ai ju ka akuzuar se keni gisht në vrasjen e mikut të Abedin Rexhës. Nuk po them se është e vërtet, nuk po them unë që është e vërtet. A ju ka akuzuar ai apo jo gjatë ndalimit tuaj? Këtë po pyes. Kur një herë? Okay.
Dëshmitar, disa prej njerëzve të cilët kanë qenë burgos bashkë me ju, kanë dëshmu këtu se kanë një gjuhë sa bitë getin që ty këtë boj juve pytje për përfshirjen tuaj, si që pretendoj nga i, në vdekin e Abedin Rejës. Se duat edhe njërë ta kuptoni, nuk po them unë, pra, nuk po ju a bëj pyetjen që a është kjo e vërtet apo që keni pasur ju gisht apo jo. Unë po pyet, a është e vërtet që Sabit Geci i ka bo këto akuza nga jush apo jo? Betohem në zatë që jo. Okay. Mr. President, it... Zoti kryetar, ju lutëm kalim seancë private. Kryegjykatësi kalim seancë private.
sekretari të nderuar gjykatës, jemi në seancë publike. Faleminderit gjykatësi, faleminderit se avokati vazhdon avokati pyetje. Dëshmitar, konstatuam që nuk keni marrë pjesë në varrimin e Abedin Rexhës Sandokanit. Pak pas vdekjes së tij, ju keni shkuar në Kroaci, kështu? Nuk e di datën kur ka vdek ai, por unë kam shkuar dikon ka mesi 12 muaj. Okay. And you say that the reason you dhe ju thatë se arsye pse keni shkuar në Kroaci ka qenë për arsye ekonomike? S'kishte të bënte fare me faktin që njerëzit fillun me bo akuza lidhur me lidhjen tuaj, siç e prezantonë ata, me vdekjen e Abedin Rexhës? Po, kjo s'ka ndodhur atje, as nuk e kum dëgjuar pe kërkuj. O ato këtë tana për i dëgjej këtë të ju, atje kurja, edhe më vjekesh, që e nëzis në një ngrindje që nuk eksistan. Kjo spritet për jush, se s'jeni të vërtet, a i nikon ju në Kosovë në herë, u lutën. Ok, witness, Dëshmitar, nuk po përpiqemi që të grindim me këtu, pra, është thjesht po përpiqem që të konstatoj nëse Sabit Geci ju ka bë apo jo pyetje lidhur me këtë. Unë ju falenderoj shumë që më jeni përgjigj pyetjeve. Në rregull, falenderoj shumë. Zoti kryetar, këtu mbaron dhe pyetjet e mia. Avokati Erali, nuk kam pyetje. Avokati tjetër, nuk kemi pyetje në gjykatë. Jonas, we have Avokati Alagendra, kemi disa pyetje, po mbas 15-20 minuta jo më shumë. Gjykatësi mund të vazhdojmë. Mr. Witness, good morning. Zoti dëshmitar, mirëmëngjesi. Më quaj në Sandra Alagendra dhe përfaqësoj, pra jam avokat i mbrojtës Jakub Krasniqit. Kam disa pyetje, shumë pak pyetje lidhur me ju sot, duke filluar pikë së pari me këtë pyetje. Ju vetë nuk keni takuar asnjëherë me zotin Jakub Krasniqi gjatë luftës, sidomos. And in fact it's late. Dhe në fakt deri pra në fund të tetorit të 2009-s kur ju ka marrë në pyetje dhe Euleksi, ju ende nuk kishit takuar me atë. Kështu është? Kur një herë se më taku me Jakub Krasniqin. So I just want to address one particular. Dua që të flasim për një pikë të caktuar. Ka të bëjë me dëshminë tuaj këtu që mbështetësit e Rugovës ishin vënë në shënjestër për të vrarë. Pra, zotëri, ju publikisht a i keni akuzuar zotin Krasniqi që ka vrarë Zevat, pan Xhevat Isufin, sepse mendoj se ishte mbështetës i Rugovës. Kështu është, apo jo? Po. And can I please request i lutem atëherë që të kërkoj që dokumenti me numër DJK 00984 të dalë në ekran. As well as the English translation. Ashtu me përkthimin në anglisht. So if you look at the screen. Po shohim po shihin ekran përpara jush, zotëri, un fakt do t'ju lexoj paragrafin që ju citon juve ku thuhet aty. Jakub Krasniqi
ka shkuar te Xhevati Sufi në vit i shiq, në zyren e tij, e ka thënë, çka është kjo fotografi e rrugoves? Ai ka thënë, është foto e presidentit. Ose hiqe, ose e nxjerr revolën edhe vras. Do të kesh pasoja. Pas 3 ditësh është vrarë Xhevati Sufi. Kështu keni deklaru ju në televizion publikisht, apo jo zotëri? Jam kryetari shoqatës Thirrje për Drejtësi. Njerëz janë lajmëruar te unë. Janë bërë shumë vrasje në këtë drejtim. Është shumë e vërtetë. Këtu edhe njeriu që është kryetar për drejtat e njeriut, Mitrovic, Halit Barani, ka vërtetuar që është vra për shqiptarëve. Por, shukët e tina, shukët e Xhevatit kanë thonë bashkështu, qysh, kom thonë unë. Se zëtria ku Krasnici u shku edhe i ka thonë, heqë këtë fotografi se e vras. Ka thonë, jo, këto mi prejkë zbanë. Atëhere kanë duhet vrasja mas 2-3 ditësh. Është shumë e vërtit. So in fact you... Pra, zotri, ju e dini, apo jo, që në vitin 2013, zoti Sufi mori statusin e herojt Kosovës nga presidenti i Kosovës, besoj për këtë jeni ndjeni. Po, shef, ata kanë morë tituj të herojve shumë, i kanë dhënë titull edhe i lirë kunushetit. Po, këshyrni dhona qysh është i vrarë, u lutëm. Këtu janë bon shumë gjona. Kanë vrarë njerëz, unë i kam tanë shenunë dhe ja kumë dërzu e gjykatës këtu, kur ju më kanë me dhonë deklaratën. Ja kumë dhonë pej ndoshta 100, 160 vranë, edhe shumë të kesh trajtunë, burgusën të arrestunë, një ndërtaj arrestunë unë, një ndërtaj vranë vlo u vjeme, ku ta dionë. Thank you. Faleminderit. Ju lutem, me shumë respekt do të kërkoja që t'u përgjigjesh me po ose me jo pyetjeve të mia. Po të kem nevojë për shpjegime do t'ju kërkoj pastaj. Jeni ju në dieni që Zoti i Sufi në fakt është vrarë në një pritë në 3 janar të vitit 99 dhe se gjatë njëtit incident Zimber Alimi, ndryshe njërë dhe skomandant Besi, është plagos. Pra, jeni në djeni të kësajt, vetëm po ose jo. U edhe ju nuk mëjme së shërru kur gjo. Unë e di që kur kanë desh mi vro, një në këpëshin kanë 2-3 kanë vro të gjithë. And sir, kur ju i keni bërë këto akuza publikisht në Kosovë TV, pra në televizion Kosovë Fani, a ju kujtohet që i biri i Zotit i Sufi ka qenë program, i është lajmëruar në program, dhe ai ju ka qujtë, dhe unë po citoj atë, ju ka citoj që jeni gënjeshtar, ju ka thënë gënjeshtar, a ka ndodhë kjo apo jo? Ju lutem që të shojmë videon. Irë dhe ka thonë shpips. Por, ma dhonë, e ka pranua, ka thonë, më ka thirë dikush në telefon, ju më konjë detyrun, me i thonë i meri merit kështu, se është e vërtet që ka ndodhë. Could I please ask? Ju lutem që të shojmë videon DJK009888 rutëm. Ju kemi dhënë dhe transkriptin në anglisht edhe në shqip. Gjykatësi, të gjithë video në shikojmë. Avokatja, është një video shumë e shkurtër, rreth 2 minuta. Gjykatësi në rregull.
Faleminderit për mundësinë. Jam Esat Yusufi, djali I Zotit, heroi të Kongës. Më shqetësoj. Po në thash që këta ka thirë në telefon njeri e ka shtime mu kundërvy mua. Edhe ma vonë më ka kërku falje. Fakti prej një usafire që kene tëftu ma të në studio, që shpif... Imer Imerit! Edhe nga një... E njerë në gjatën, emi nuk e di që ka, e më thamë e kom palë më herën, më thamë që shpif, dhe tema për tila artë një... Shpefës, dhe përmonë për ashtë fitë morsës, me thamë, dhe më thamë, i kene shtari krejtë asaj, e që ka fatë. Më vëq pak, vëq pak gjalli vetë, ta, u thirë në gjalli në vetë. Më vëq pak, gazë, të lutëm. A gjalli i gjalli personit në cilët ta e ka vraj Jakub Krasniqi, të lutëm. Kjo është rënd. A të lutëm, për deri sa ja përmendi emrin e gjallit është këtu dhe mund ta thot. Të lutëm. Okej, okay, më thoni mirë, kërkush për familjes tonë nuk e një, nuk e den. Nuk ka marrë asë në shënin prej neve, dhe më thonë së familje, asë një ankesë në nuk e kemë, dhe më thonë, asë në shokët, asë në lutën, asë një hapë që ka ndodhë, më thonë, gjatë luftës. Më thonë, baba jam, ka qenë aktivist prej vitëm të dhejtë, atë thonë e majnë men, më thonë që kom mëri me një prej shokët dhe, edhe, jesë atjetë, qka të qurë, që ka ndodhë, Në luftën, dhe më thonë, baba em nuk ka qenë rasisht në luftë. Dhe thonë, ka qenë i kyqën shumë aherë. Edhe tash, të delë në shpefës, në gënjështarë, farë është zëtë një meri në studio, edhe të shpifë, se kënë se këtë e ka vra, Jakub Krasniqi. Babën të anë, dhe më thonë, është një gënjështër e kulluar, edhe e kisha lutë, edhe juve si studio, edhe ata të cilë panelistët, më thonë, mos lejojnë kësi debatën e posturja, edhe të nëzisin urejtje mes familje, mes dëshmorë. Më thonë, kanë metë vetëm dëshmorët, ata që nuk e një losë, nuk metë njëri i lutë, që nuk e një losë, prej atyre që nuk e do një liri, prej atyre që nuk e ja kam posë prigën një risë, dhe më thonë, ta është ka njësë edhe me dëshmorët më malë. Kjo është e tepër, dhe më thonë, është e pa skrupën kjo, këtë që është të ti, dhe më thonë, nuk e ka kërkush, edhe kësha lëpot që mësë të zhe kur e emi të gjatë që shumë këtë kush. Më të të dhe në e kërë për atyre. Esat. Thank you, Mr. Faleminderit. Zoti dëshmitar, ju kujtohet i gjithë kjo incident, po ose jo, ju kujtohet? Po më kujtuhet, e kanë thirë në telefon edhe e kanë detyru me i full që të fjallë. U lutëm, ju amna mundësin mund t'ja u numrej sa të vranë janë, e kush jenë të vranë, e qka u bon, e krejtë si është puna. Une, zotit ja ku më dho besen që do të dëshmëj dejnë vdekje. Une, nuk e di që ishë jëmë gjallë sëtë, zotim ka pro këtu para drejtësie. Këtu u bon tër litriki, këto në dyherë ja kanë rru punën, këti djallit, për me jam byllë gojen. U lutëm. Ka shumë kësë rastësh që u kanë dhonë ven punë, u kanë dhonë gjithë qka me u mbyllë gojen. Mr. Witness, if I can just... Zotit dëshmitar, ju lutëm. Faleminderit. Të ndryruar gjykatës, kërkoj që dokument nr. DJK0098, video dhe transkripti për katës të pranojnë në prova gjyqësore. Objection? Gjykatësi ka kundërshtim, prokurore jo e ndërruar gjykatës. Gjykatësi dokumentin me numër DJK0098, deri kur ishte numri thot? Pa mikrofon. Gjykatësi në anglisht dhe në shqip. Sekretari, nëse mundet, dokument numër DJK0098 dhe transkripti për katës në anglisht dhe në shqip do të marrin numrin e provës materiale
4D00079 dhe aktualisht janë të klasifikuar kurse publike avokatja. Pyetje. Zoti dëshmitar, a keni një arm brezi, të cilën ju kanë dhënë hetuesit e Uleksit? Mas pari hetuesit e Unmikit më kanë dhënë, të nëshit e Uleksit, tash më jep qeveria jonë, e kom. So it's your testimony. Pra, hetuesit e Uleksit, ju kishin dhënë një arm, kështu po thoni, po? And you still have that hand? E keni ende atë arm? I kam 3 arm. 5. Just the ones from Ulex. Jo, vetëm këto të Ulexit. Sa ju ka dhënë Ulexi sa arm? Ma ka dhënë unë mik, ju lutem, po pej atë herit e kam. Pej që mu ka vrë vllau. And did they give it to you before? Ju a dhënë për para apo mbas intervistave? Mu ka dhonë po në 2000, ashtu kur mu ka vra vlau. Ata ma dishin krej periudën time, qështë jëmë Burgos, edhe u lutëm, si dëshmitar, unë e gjithë një mbrojtje e kumë pas, pej unë miki, pej u leksi, edhe sot besoj pej gjykatë speciale. Pse, ju e dini, që në Kosovë jënë vra mbi 30 dëshmitarë. Që ta 30 dëshmitarë nuk kanë dëshmu për Serbin. Your Honor, I'm told the trans... Avokatë, ndërgjykatës më thonë që kanë ndaluar transkripti. Pyetje, dëshmitarë, nëse nuk e kam gabim, i keni thënë ZPS-s këtu, se hetuesi i huaj, pra që ju a ka dhënë këto armë, njëri për tyre quhet Jose, kështu? Wolfgang Orden, dy ishin policë këta, të në mikit, njerës të mirë, punëtorë të mirë, që e në kanë ndihmu shumë. And did they also issue... Ju kanë dhënë edhe në një vërtetim, apo edhe në një proces verbal për këtë dhënë që kanë dorëzu armën? Ju kanë dhënë? Kështë që, unë e kom lejen, me fotografi. And do you know where the... Këta hetues, ose më ndryshe, u lejohi këtyre hetuesve të jepni narë dëshmitarve, dini gjë ju për këtë? Kjo është konë fill mas lufte, është konë në nëmik, unë u thamë, vitin 2000, për vitit 2000 e këne janë 24 vjetë zuj. Is there some special... Gjykatësi, a do dil një diku me këtu? A ka ndë një relevancë? A la gendra, ka të bëjmë besu e shmërin të shmëtarit? Gjykatësi nuk shojë më zgjënë e të lidhën besu e shmërin. Avokatja, si pas nesh, ka lidhën besu e shmërin dhe mundu ja para shtrime këtu. Gjykatësi, për momentin nuk shojëm asë një lojë relevancë, një lutën vazhdonim. Nuk ka më pyët i falem diri dëshmëtarë. Pyetja? Pyetja e shtesë prokurorie? Prokuroria, vetëm një pyetje. Can you hear now? Dëgjon, a dëgjon? Just one... Kam një pyetje të shkurtër. Lidhur me këtë që sa po thatë për dëshmitarët që janë vrarë. Cili është, çfarë është përshtypja e përgjithshme në Kosovë për dëshmitarët që duan t'japin dëshmi? Mishetiq, kundërshtoi themelësinë e kësaj pyetje, çfarë lidhje ka këtu përshtypja e gazetarëve? Gazetari, gjykatës rëzohet, vazhdoni. Për sërit e një pyetjen. Zoti i meri,
ju përmendët dëshmitarët që janë vrarë. Në përgjithësi, çfarë perceptimi për cilin media dhe gazetarët për dëshmitarët që vinë këtu për të dhënë dëshmi, si trajtohen ata? Zonja prokurore, une kom dhënë edhe në deklaratën para juaj, dje apo par dje, ne si dëshmitarë, po na quajnë tradhtarë. Ne nuk jem tradhtarë, une nuk jem tradhtarë që dëshmoj për vllaun tim, për vetën time, po edhe gjitha të tjerët që dëshmojnë për dashurit e tyre nuk jem tradhtarë. Por, ne kanë ngjitë këto, gjëja që na po konsultuhëm me bijan serbe, të nderuar gjykatës e gjithë ju. Ne jemi të vetëdijshëm, ne jemi të familjeve të mira, kombëtare, advetare, ne jemi të vetëdijshëm që Serbia na i ka vrarë 12,000-13,000 njerëz, ne jemi të vetëdijshëm që Serbia na i ka kollë 150,000 shtëpia, ne jemi të vetëdijshëm që na i ka dhunu 20,000 gra, qysh na konsultuhëm me ta, por njerëz që u vranë ndëruar, Ahmet Krasniqi gjatë lufte, Enver Maluku gjatë lufte, edhe niset me vrasjen e vllajt tim Hakimeri, mas lufte e përfundojnë, zotit a dije, 5-600 vrasja, 100 i kom të shenune, une, në regjistrat e mija sekretar shoqate, thirrje për drejtësi. Edhe janë vra, qita dëshmitar, që kanë dëshmu, për qita njerët, këta janë vra, edhe kritë që të njerëzve, që ju kanë vra dashrit e tyne, kur njëherë, as një ngushlim të kuj, as nuk janë përmen, pse u vra Filonia, pse u vra Fisteki, veç më zbënzon për këta. Edhe një, u lutëm, mësum keq kuptoni, Sulhoxha, prekurur, në Kosovë, ish ushtruesi detyrës kryeprokurorit të Kosovës, unë e kum dëgjuar në televizor, edhe e kum këqyrë, ka thonë, njerëz që i vret shteti, nuk zbulohen se me desht policia Kosovës i zbulohen për një javë. Nestrit, e kum shkru i shkrim të madhe, ja kum qu Sulhoxhës, ja kum qu Enver Pecit, kryetari gjykatës, ja kum qu e Ulexit, edhe ja kum qu ambasadës Amerikës, cilën e falenderoj, edhe më ka thirë në dytën ditë, edhe jëmë shku e i ka marë për bazë gjitha dhe ka thonë, si të fillë gjykata speciale njeri parë, që të vjenë kemë me të thirë, e majten fjallën e vërteta. Anything else? Gjykatësi, keni për të jetër? Grupi gjykuës? Gjykatësi Barte? Mirë dita dëshmitar? Më dëgjonë dëshmitar? I have indeed. Kam disa pyetje, por doja që kaloni në seancë private për pyetjet e mia. Gjykatësi kaloni në seancë private.